kjo ateli e vogël, ka filluar gjithçka. Këto vija të lira shumë shpejt do të bëshin projektime të mëdha, prej të cilave do të ndërtoheshin pritorët e autobuseve. Disa nxënës në Kamenicë mblodhën forcat dhe projektuan këto pritore. Të njëjtat tani qytetarët e Kamenicës po mund t'i shohin nëpër qytet. Altini Meri, nxënës i klasës së 11, thotë se ideja që pritorja të duket në formë të pemës i ka ardhur duke u bazuar në natyrën e qytetit të tij. Ideja për me bo projektin si formë pemës ju bazu në basë natyrës të Kamenicës. Që Kamenica është një vend i gjelbrum me pemë dhe kom bo formë pemës pritore. Qëta është të vazhduhe arkitekturën, shkollën e mesme këtu në Kamenicë Andrea Dorsoko, edhe vitin me vazhdim në fakultetin e arkitekturës. Atu kam forma e drezës dhe që aty po menoj që u ka ma interesantja. Pse ke vendos me bo në formë të drezës? Sepse të ato tjirat jem pak njerëzit mërzit shumë, e tash unë kom dosh me bo një matë luntur edhe kom menu që me bo në formë drezës. Ideja pritorës time është të pritorja të ishte si e Amerikaneve, se më ka pëlqyer atë kohë, më ka pëlqyer kultura Amerikaneve. Ideja që pritorët të jenë me sistem të digitalizuar kishte ardhur nga nxënësja Diana Morina. Dhe që pritorja jam ka pas shumë elementet veçanta, duke fillu nga shpurta në ndarëse të mbeturinave, nga vend parkimi bicikletave, nga celulari për telefonata emergjente, nga bankomati për shërbime financiare, edhe shumë elementet të tjera që ka qenë biblioteka, kioska e të tjera, por elementet të tjera të veçanta që kësha mujtë më përmen, i shkon qelbrimin biqati edhe panelet solare. Kurse profesoresha Arta Lapashtica, e cila njëkosisht ka trajnuar nxënësit, thot se procedura ishte e lehtë. Normalisht është punë me përgjithësi, për arsye që ki punë me nxënës dhe imagjinata e secilit nxënës duhet të vlerësohet, mirë po nuk ka qenë shumë e vështirë, për shkak që kemi bashkëpunu edhe me arsimtarët e tjerë, në përshkollat e tjera, edhe pastaj ka qenë mos gabofsha një ekip nga Prishtina që i ka përgjithë punimet cilat kanë shku në finale. Do të jënë tri punime, eventualisht 6 punimet matë bukra. E për zgjedhjen e tyre e shpjegon vetë kryetari Kamenicës, Kadri Rahimaj. Fillimisht iniciativa ka qenë që ideja të rjedhë nga fëmijët, pra ndaj nga musha, nga klasa parë, në falinë, nga klasa parë deri në klasën e 9, kemi kërkuar që fëmijët ta ideojnë projektin e pritorës, ku kemi marrë mbi 100 punime, nën punime kemi përzgjedhur si punimet më të mira, copëzat nga punimet që kanë ideuar fëmijët, ne kemi arritur ta realizojmë një pritore unike për Kamenicën, ata që ne mburemi në vazhdimësi që Kamenica është një vend i qetë, i gjelbërt edhe i pastër, fëmijët e kanë pasuru për mes projektit tyre, ma ndej ne kemi realizuar në një projekt detalë. Vese jemi në realizim të dy pritoreve, një në fshatin Topanicë dhe një në qytet në Kamenicë. Me këtë projekt, nxënësit kanë aplikuar në Festivalin Botror të Arkitekturës në Singapur, kanë hyrë në listën e ngushtë, në vendin e 8, në mesin e projekteve më të mira në botë. Gara për projektin më të mirë të festivalit do të bëhet në nëntor të këtij viti në Singapur.